Do të bisedojmë, siç edhe ju alajmëruam, me zëvendës kryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, njëkohësisht dhe kryetar i grupit parlamentar kësaj force, zotin Petrit Vasili. Zoti Vasili, mirëseerdhë. Mirëseerdhë. Në fakt, kemi kaluar gati pothuajse dy javë të një debati të ngjeshur rreth një tashmë quajtur afera Çez, një histori që në fakt u majis goxha dhe u duk në fund pastaj se u sfumua gati në një skenë teatrale në parlamentin shqiptar dhe me votimin e asaj kërkese për hetim ndërkombëtar. Çfarë ishte e gjithë kjo histori, zoti Vasili? Po ishte një histori ku ndërthurëshin mjaft element edhe të intrigës politike, edhe të luftës politike, po sigurisht edhe të interesave financiare. Sepse në fund fundit, ashtu si kurse tashmë është bërë publike, e gjithë kjo situatë e krijuar për Çezin në tërësi, që një çështje e madhe, por edhe për një çështje brenda saj, siç ishte raporti i një kompanie të caktuar me Çezin, e cila ndodhet në arbitrazh, mënyra, politizimi, dhe ashtu si që rodhën ngjarjet, sigurisht favorizojnë dukshëm këtë kompani që ajo të përfitojnë 135 milion euro, të për cilët ajo pretendon, dhe këtë shërbim, që ato segmentet politikës ja kanë bërë, sigurisht mbajnë përgjësi, sepse të para në rrasë ajo kompani fiton, do të dalin nga xhepat e shqiptarëve. Kur thoni segmente, e keni konkretisht për një grup caktuar politik, është majtas, djathas, mazhorans në opozit? Opozita u vendosë qartë. Tentoj të shfrytëzonte. Jo, mori flamurin e kësaj qështje, ndërtoj një aksion politik, ve filluar nga kërkesa dhe dërheqeve, me tim në komptare, tjera, tjera. Pra, i dha tër maksimumin e ngërkesës dhe karikimit maksimal politik, ndërkohë që kjo qështje kishte këtë problem të mafë. Dhe sigurisht, i bërë një shërbim në thonjza shumë negativ, sepse kjo klim dhjet që favorizon një kompani të caktuar, se politizimi, goditja nga politika e sa e tjera, dhe mund të kushtoj që shqiptarët paguajnë 135 milion. Tani, dhe mjetë kompanis dhe ase pjesë edhe politikës që u përfshin në këtë qështje, si është marveshja, dili, interesat e papastra që janë brënda, kjo është një qështje cilën koha do të të regoj, po mas edhe organ kompetente që vigjilojnë bi qështjen, sigurisht mund të nëzjerin gjera të reja. Ne jemi këtu dhe opresim e durim të shikojmë. Kryetari i Komisionit Sigurisë në i letër, që u folë që ja ka dërguar dhe të uzet la shtetit, folë edhe për komplot. Shkohet dhe në këtë pik, pra një komplot që mund të kishtë destabilizim, pra qëllim destabilizimin e vendit, madje edhe adresoj përgjegjes për këtë qështje. Klasit mon, letër nuk e kemi parë. Po struktura e shtetit që ne kemi ndërtuar, pra struktura kushtetuese e shtetit tonë, në rast se bëhet një komplot i ndërtuar mbi çpifje, mbi një intrigë pa fund, pa asnjë bazë të vërtetë, e cila shkon drejt në dhe godet figurën e dytë të shtetit, që është kryetari i parlamentit, ndërtuar mbi një seri intrigash, çpifjesh, sajesash, përzierjes të krimit ekonomik, krimit të organizuar etj. Brenda, këto janë elementet mirëfillta të komplotit. Si mund të ndryshojë një komplot? Komplot nuk është në rast se një intrigë bëhet kundër një operatori tuaj, është një shkelje e drejtave të tua, një cënimi i privatësisë etj. Etj. Por në këto nivele të kaq të larta të shtetit, këto janë elementet komplotit. A për konfigurohet i tëri, mbetet në tentativë, nuk realizon objektivet e tua, kjo është çështje tjetër, por komplotohet për të goditur në mënyrë të pisët, në mënyrë antikushtetuese, një nga personalitetet më të larta të vendit. Pse vjen në shenjë se Ilir Meta u bë e dyta herë apo e treta herë brenda një periudhe të shkurtër që shigjetohet nga grupe të caktuara politike, siç thatë ju, segmente politike. Ka disa momente. Ose saktë LSI-ja, jo vetëm Ilir Meta, sepse momente. Pyetja juaj është korrekte. Ilir Meta dhe mund të qëndrojnë fare mirë aty. Sigurisht ka 2-3 momente të rëndësishme. Se pari prania e Ilir Metës, statura politike dhe raporti korrekt dhe indeshëm që ai ndërton me politikën, me partnerët, me kundërshtarët, është një prani jo komode.
një prani bezdisëse, e loth, intrigën e loth sinqeriteti, pa pastërtin e loth pastërtia politike, inkorrektesën e pandeshmërinë politike e loth ndeshmëria politike. Ky kontrast shumë i fort, politiko, moralo, shoqëror, është një problem i madh. Së dyti, është problem shumë i rëndësishëm, është influenca e fortë elektorale, partia që Ilir Meta drejton, ka tregus elektoral, pra mbështetje cila vjen gjithmonë në një rritje, shumë të rëndësishme, pa asnjë precedent në historinë e pluralizmit, dhe vetëm gara e fundit, verifikoi që Partia Demokratike dhe Partia dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kishin një diferencë fare të vogël, ndërkohë që ju të gjithë, pa përjashtim, kuptimin jo negativ të fjalës, nuk mund të mendonit kurrë 11 vjet më parë, 2004, kur LSI-u u themelua, që do të kishte këtë dimension. E po, në këtë fitore të rëndësishme, në këtë afirmim të jashtëzakonshëm politik, të një force të tretë politike shumë të rëndësishme për vendin, sigurisht gjurma, fuqia, forca, tërheqja përpara, lokomotiva e kësaj, është Ilir Meta. Dhe sigurisht duhet goditur dhe për këtë arsye të madhe themelore, e cila nuk krijon komoditetin e monopolit absolut të forcave politike. Kë është më rrezik, Ilir Meta dhe LSI me gjithë këtë argument që thatë ju pa rritja, krahasuar me nga 2004, është pothuajse një parti barabartë e madhe me dy partitë kryesore. Në fakt, unë të paktën në analizën që mund të bëhet, shohim që shpeshherë anon shqetësimi nga Partia Socialiste. I druhet Partia Socialiste kalimit LSI si forcë e parte, edhe tek e majta dhe sigurisht edhe në politikën shqiptare. Patrik, me mirë kuptimin tënd, unë jam pjesë e drejtimit politik të asaj partie. Dhe unë kam vetëm një objektiv, unë, si pjesë e leadershipit, se si LSI-ja harin finishe e objektive gjithmonë e më të larta, se kush qetësohet, nuk është problemi. Dhe nuk kam edhe pse t'i marim kohën e të shmuar të bisedës së bashku, këti lloj qetësimi. Dakor, por shikojmë në një këndvështrim tjetër pra këtë diskutim. A ka pasur, duke nisur edhe nga çështja Çez, apo edhe gjithë debati politik që u ngrit, amendësimet që u folën, a pati vërtet një krisje në marrëdhëniet e majorancës? Gjithmonë flasim për SLS-i, apo? Majoranca po demonstron edhe në veprimin e saj politik të vazhdueshëm, i cili e testohet në mënyrë sistematike në Parlamentin Shqiptar, po pati mundësi testohet edhe në mjaft konstituime në pushtetin vendor të përbashkët që ne kemi ndërtuar, që vepron mirë dhe mënyrë sinkrone. Edhe seancët e parlamentit që kanë, ku ka pasur debatet vështira, ka pasur një sinkronizëm politik për gjitha ligjet që ndërtojnë reforma, të cilat vënë hulli transformimi i qytetit shqiptar do të bëj, dhe besoj kjo është prova një funksionimit të mirë dhe koherent, pra në frymën e konstruktivitetit edhe të bashkëpunimit reciprok. Pra, nuk ka pasur një lloj, po themi, ngërçit marrëdhëniet mes dy liderve? Tani, ngërçat që me cilat u mor media gjithë beharin, kishte drejtën e saj të bëjë, sepse sigurisht koha e verës nuk është koha më e mirë për lajme. U sajua një seri lajmesh pa fund të supozuara, të hamëndësuara, Shtatori ishte një muaj i bekuar për t'i verifikuar praktik. Parlamenti filloi punën, verifikimi shtatje i përditshëm për javësh, kamerat tua janë atje, dhe kanë testin e vazhdueshëm, ky është testi politikës. Kjo aleancë formëson pushtet legislativ atje, i cili bëhet instrument duart e ekzekutivit. Kjo që funksionon më së miri. Për të kthyer pak tek votimi i fundit në parlament, pikërisht për çështjen e hetimit ndërkombëtar të kërkuar nga opozita për çështjen Çez, një natë më parë në këtë studio, deputeti Kuvendit Shqipërisë, kryetari i LSHK-s Dashamir Shehi, tha se opozita në këtë rast u përdor, pra në rastin e votimit, dhe LSI demonstroi një lloj force për treguar me numrat e saj si përcaktuese dhe sigurisht çoi mesazh për dy palët politike. Në fakt ishte kështu, mund ta lexojmë kështu votimin e LSI-s, disa deputet votuan pro, disa deputet pra gati gjysmë për gjysmën. Unë do ndërtoj arsyetimin tim. Sigurisht. Së pari sepse asnjëherë nuk mund të bëj komente në distancë për arsyetimet e tjerëve, dhe aq më pak të një miku si është Dashamir Shehu, që është një politikan i nderuar. Mik i përtej politikës. Është një miku im i rinis. Jemi qenë gjimnaz bashkë. Dhe edhe sikur të ishim krejtësisht kundër, nuk do bëja një koment as në distancë as më alinj, është një çështje. Jo, unë në fakt e shtrova, po e shtroj unë pyetjen. Kam këto kanune, kam këto kanune morale, kam plot politikan tjerë që nuk i kanë, unë këtë pacipsi nuk e kam. Kështu që arsyetimi zotit Shehi
E lëm si njën. Atëherë ishim gati barazimi në numër votash. Problemi që ndodhte këtu. Që un po ju jap një 10 votat e LSI-s mund ishin përcaktuese, por po ju jap një gjë, e parë së pari. Ta marrim arsyetimin në fillim barim. Bëj fjalë për një problem qartësisht procedural. Nuk është ai që ne kemi dëgjuar edhe sot opozita që thotë ti bashkohen nismës tonë e tjera. Tani ti sqarojmë shqiptarët se komunikimi ju është një mundësi. Absolutisht. Që kjo nisëm që ka marrë Partia Demokratike do të shqyrtohet në parlament, këtë nuk e ka në dorë majorancë. Automatikisht ajo futet në program. Është diskutuar të futet me vrap dhe të bëhet me pahir dhe me nxitim brenda 5-6 ditëve apo të ndjeki rrugën që rregulloria thotë, se rregulloria vërtet thotë këtë gjë, për ta çuar këtë punë dhe për ta bërë me seriozitet dhe në thellësinë e duhur. Sigurisht se ndoshta ka pas keq kuptim për këtë pjesë, sigurisht është votuar kërkesa. Absolutisht. Nuk është votuar kërkesa, nisma e Partisë Demokratike, jo e 28 deputetëve, po dhe një deputeti vetëm, hyn automatikisht për shqyrtim. Miratohet në parlament apo smiratohet merr votën e parlamentit, kjo është një çështje tjetër. Por futja është automatike, këtë thotë rregullori i parlamentit. Ka në disa raste për një ligj të caktuar që e lejon procedura të futet në mënyrë të menjëhershme, të shqyrtohet për 4-5 ditë. Ky nuk ishte i tillë. E kuptoj. Dhe praktikisht ky është pjesë e programit të parlamentit, sipas. Ne diskutuam të futet shpejt apo të futet me ngut. Tani ka pasur një votim i cili ishte i ndarë në LSI. Unë kam qenë ata që kanë votuar pro nismës së Partisë Demokratike. Zoti Meta ka votuar pro nismës së Partisë Demokratike. Po doni zoti Luarama ka votuar pro, nuk kujtoj edhe dikush tjetër. Nuk ka rëndësi. Por të gjithë këta njerëz që kanë votuar janë njerëz drejtues të lartë politik të partisë. Televizë Socialiste për Integrim. Mesazhi ka qenë shumë i thjeshtë. Ka qenë mesazh thjesht politik, jo mesazhi që kishte të bënte me asme presione, asme palë. Ne nuk kemi siklet dhe ne duam hetimin ndërkombëtar. Ky është mesazhi që dhan Ilir Meta me votën e tij, unë edhe disa kolegë të tjerë. Mesazhi tjetër ishte që interpretimi ishte një problem procedural, jo të gjithë janë kaq sensibël ndaj procedurave. Dhe procedura në Parlamentin Shqiptar gjithmonë ka qenë objekt i interpretimi edhe kështu dhe kështu, ka pasur dhe kompromise. Ju dini shumë mirë që ne kemi pas një ligj, ligje të caktuara, të cilat për hir të interpretimit të procedurës i kemi shtyrë, kemi shqyrtuar vetëm me vete. Pra, ky ishte pjesa tjetër e votimit. Votimi ynë ishte që ne jemi kemi qenë një kërkues të hetimit ndërkombëtar, sigurisht jo të njashëm, si të Partisë Demokratike të kufizuar e të paksuar, por kjo do të jetë një diskutim, do të kur të vi koha se do futet në parlament, do shqyrtohet, pra një të vërtetë duhet të shkohet nga fillimi deri në fund, dhe ky ishte një mesazh që ne jemi pro që për të vërtetat të hidhet dritë. Shqiptarët jenë qetë, politika jetë qetë. Ky ishte mesazhi i votës tonë dhe nuk ishte të bënte as me presion njerëz apo tjetër. Sepse pa dashur të bëj polemik distancë me njëri. Dhe cilat janë numrat e LSI-s? Janë aty dhe i dinë të gjithë, dhe janë 20 mandate. Cilat janë numrat e Partisë Demokratike? I dinë të gjithë, dhe cilat janë numrat e Partisë Socialiste? I dinë të gjithë. Nuk ka nevojë të bëjmë një manevër ushtarake atje për ta provuar këtë gjë. Dihet fare mirë që këto numra janë përcaktuese për ekuilibrat politik dhe parlamentar të vendit. Zoti Vasili, ju futeni tek ata drejtues Lëvizjes Socialiste për Integrim, apo edhe politikan, ju jeni kryetari i grupit parlamentar Lëvizjes Socialiste për Integrim, tek ata që mendojnë se duhet të rifreskuar pak qeveria, sepse është gjithmonë mediatikisht është ndërtuar ky debat, por nuk e di nëse qëndron apo jo në marrëdhëniet e brendshme të koalicionit. Ju them sinqerisht, unë kam pas një zakon edhe profesional timin, pa kam trashëguar në politikë, që të kryej detyrat cilat më kërkon kushtetuta dhe ligji. Kushtetuta, ligji dhe angazhimi politik më kërkon të bëj detyrën e kryetarit grupit parlamentar. Unë nuk mund të jem kurrë një vlerësues korrekt i punës qeverisë, sepse duke qenë edhe një antar i kabinetit të qeverisë dikur, di shumë mirë që larmia e punës të qeverisë është shumë e madhe. Nuk kemi ne që monitorojmë punët e detajuara që çdo fushë e qeverisës ka. Sepse nuk është detyra jo, kemi detyra tjera që mbështesin reformë legislative që shumë e rëndësishme, po jo këtë, dhe unë nuk jam i kthjellët që të them se cili është performanca e se cilit antar të kabineti, është 80%, është 90%, është 20% apo 50%. Thënë gjithë kjo, unë nuk mundet që të them që duhen bërë apo s'duhen bërë ndryshime, dhe sigurisht
është një arsyetim të cilin mund ta bëjmë me gjakëtoci kryeministri shqiptar, i cili ka treguesit e tij me cilët mat punën e qeverisë. Ajo për cila ka qenë një argument i medias, impulset, unë e kam pasur mundësi ta shpjegoj edhe në një studio të një kolegu tuaj tjetër, ka qenë aksionet reformuese, motivuese, rezultatet në praktik, projektimi i projekteve të mëdha të reja, ndryshime strukturore, të gjitha këto janë elemente motivuese frymëzues që gjërat po ndryshojnë dhe shkojnë përpara. Gjithmonë një qeverisje me ambicie të forta, gjithmonë duhet të jetë bashkëshoqëruar me gjëra të tilla. Dhe kjo nuk do të thotë që ky motivim dhe frymëzim vjen sepse iku Patriku, erdhi Petriti apo Ana Sjellta. Mund të kesh një ekip të ri freskuar qeveritar, mund të kesh motivime të pakta, aksione jo vizibël, një publiku nuk i kupton, njerëzit nuk i kuptojnë që po ndodhin dhe mund të jesh një qeveri që prapse prap nuk performon. Pra, është një aksion i larmishëm, i thjeshtzuar që do të ikin disa apo do vinë disa dhe ai ne apo si dakord nuk është arsyetimi që e ngop apo e zëvron çështjen. Dhe prandaj gjithmonë kam qenë i principit që qeverisë duhet nuk duhet të personalizohen asnjëherë tek personat, po tek ai aksion dhe tek ato rezultate që prodhojnë. Pra, takimi tashmë i shpeshtuar Rama Meta nuk është se ka ekskluzivitet diskutimit vetëm se çfarë do të bëhet me emra konkret, por më shumë ato që thatë ju si mund ti si takimet tash. Ndërim impulset. Do të them një gjë që këtë gjë e di. Takimet Rama Meta, takimi Rama Meta në mënyrë të veçantë ditë mërkurës, ka qenë takim rutinor në të gjithë këto 2 vjet. Po tani ka qenë vëmendja juaj çiksi më e ndezur dhe ai ka marrë kuptim shumë veçantë sot. Dhe takimet edhe i jashtëzakonshëm. Ai para disa ditëve nuk ishte aq rutin, i sapo kthyer nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i veshur shumë kazual kryeministri, nxitojnë këmbë për të kaluar. Tani problemi është i tillë. Po flasim bashkë. Unë kam qenë vetë, thash edhe një antar i qeverisë. Në fundet e javës, gjithmonë veshja jonë ka qenë keshme. Do më pa ka qenë një veshje jo formale, jo e tillë. Dhe kjo ka qenë e justifikuar dhe është në gjithë botën, kjo gjë, pra nuk është një lajm ky. Dhe dy punës, mbas një periudhe prej 10 ditësh ku kryeministri nuk ndodhej në Shqipëri, ndërkohë që ka pas kishte zhvillime, siç ndodhen në parlament debate të forta, një briefing, një bisedë me bashkëdhjetuesin e koalicionit, të zotin Meta, po të mos ndodhte, unë do isha i shqetësuar. Do thosha, si ka mundësi? Që ndodhi, jam i qetë që ky normalitet politik funksionon. Qartë. Okej, okay, flasim për një argument, sigurisht në këto pak minuta të fundit që kanë mbetur zoti Vasili, për një çështje që ka ngjallur pak debat dhe që lidhet edhe me qenërit tuaj si ish ministri i shëndetësisë, por edhe si pjesë e komisionit për shëndetësinë, është një nen që po diskutohet për të ndryshuar në ligjin për shërbimin farmaceutik dhe për importin e ilaçeve, pra për tregun e ilaçeve. Ka një pretendim Partisë Demokratike se një liberalizim i tregut, pra duke hequr një barrierë që sankcionon të përdorimin 2 vjet në vendin e tyre apo të jenë nga një vend i Bashkimit Evropian, bie dhe rrezikon të hyrjen e ilaçeve pa cilësi, qëndron apo nuk qëndron? Sigurisht nuk e kam kuptuar dot gjithë të merak. Nuk i dhe përpiqem të gjej motive të merakut kaq të madh Partisë Demokratike. Nuk jam u propozuar si ligjit, kështu që jam shumë i ftohtë në këtë gjë. Tani po të pyes më shumë si njohës shumë i mirë kësaj fushë. Liberalizimi nuk është një liberalizim total. Ska të bëj fare. Ka të bëj me vendosjen e një raporti jo diskriminus për produktet e Ballkanit. Pra, që të shpjegojmë publikun se kanë dëgjuar një bujurdit pa parë, për qenë korrekt me publikun. Unë kam pasur vërejtje për çështje të caktuara shëndetësi shumë më të forta se Partia Demokratike dhe shumë më themelore. Edhe kur Partia Demokratike s'ka folur fare. Edhe që ka munguar detyrës saj si opozitare. Dhe unë e kam bërë në emër të kredos tim profesional, jo në emër të kredos politike. Në emër të kredos politike duhet isha një konformist. Pra ka të bëj me disa vëndet Balkanit që në mënyrë të pa drejt diskriminoheshin për shkak të ligjit. Kjo çështje ishte. Pra, ne kishim një realitet që ligji ka prodhuar, e kam prodhuar dhe ligjit e mpashmë, kërka qenë Partia Demokratike në pushtet, të themi që nga Balkani ku bëm pjesë dhe Turqia, Turqia mund t'i fuste, rejiston dhe Barnat, nërse Majdonia, por po marim, apo Bosnia Hercegovina që ka industri farmaceutike tradicionale nga më të vjetrat e Balkanit dhe nga më të konsoliduarat, të cilët shesin në Europë, nuk mund të shisin në Shqipëri. Pra, ky Balkani ndaj me copa. Balkani, Kroacia mund të shesi, Slovenia po, Greqia po, Turqia po, Bosnia Hercegovina, Majdonia, Serbia, të cilët disa prej kompanit për katëse datojnë si pionere në fushën e farmaceutikës, nuk mund të shisin në Shqipëri. Ka dhe i marveshe qeftës, e cila heq barierat, pra këto barierat artificiale,
Dhe këto bariera, duke respektuar atë marrëveshje, u respektuan në këtë rast. Tregu ynë vazhdon të jetë një treg i cili ka bariera. Vendet e caktuara të Ballkanit kanë hequr barierat për realitete farmaceutike gigante siç është India, Kina e tjerë. Pra i kanë të mundshme që të futen. Në Shqipëri këta janë pamundur për të futur. Pra barierat janë. Në qoftë se banat indiane, vaksinat indiane, furnizojnë trengur amerikan, nuk mund të vinë në Shqipëri. Për shkak të barierave. E drejt, apo e pa drejt, nuk po i futemi. Pra Partia Demokratike në rastin konkret, nuk po i bën shërbim një problem parimor. I bën shërbim një problemi klientelist. Sepse në raport me parimin, është e paqëndrueshme. Ndërkohë që në tregun shqiptar, barna paramedikale, trajtues të gripit e tjerë që vinë nga Bosnia apo nga më të tjerë janë realiteti shqiptar. Kanë qenë dhe më parë. Pra, ne në vend që në rastin konkret i jepet një hapësirë barnave cilësore të tjera që janë në treg dhe në vend që të kemi 3000 barra të regjistruar do të kemi 3500-4000. Dhe në rast se ju nuk e prut nga një vend i caktuar një alternativë, qytetarët do ketë mundësi të tjera. Ju do thotë, meqense nuk vjen kjo dhe kjo ne mbetemi pak ti gjë. Gjë e cila na bën të jemi një lloj me tregun farmaceutik ndërkombëtar, ku pasja shumë alternativave, sigurisht kontrolluara, na e bën këtë gjë. Dhe tjetra, të gjithë procedurat e regjistrimit të bardhë, që edhe për këto vende, që përdorin ata e që përdorim ne, që përdor Turqia dhe që përdorin ata, që përdor Kroacia, Slovenia dhe që përdorin ata, janë barabartë si 2 pika ujë, sepse përcaktohen nga standarde europiane. Dhe krijimi barierave të tilla është një qëndrim anakronik, i cili nuk i përgjigjet realitetit, sepse disa kompani të nga këtyre vendeve kanë qenë prezente në Shqipëri për vitesh, kanë pasur përfaqësitë e tyre. Po për hir të një formulimi të gabuar në ligj, dolën që ndetën për jashtë. U thjesht u korrektua një padrejtësi, kështu që fryrë e kësaj është një shpenzim energjish pa vend, ka plot argumente të tjera shëndetësi, cilët mund edhe të stigmatizohen, mund edhe të kritikohen fort, por nuk ishte ky për të harxhuar kaq kalori. Përjashtuar në një interesi tjetër, të në një natyrë tjetër, të cilën unë s'duhet bëj gjuna ta them këtu. Mirë, zoti Vasili, unë ju falenderoj shumë edhe për këtë sjarim fundit, por përgjithë përgjigjet që dhatë në këtë intervistë. Faleminderit. Faleminderit ju, është e kënaqësi. Dora miq. Dora miq, kemi arritur në fund pas kësaj bisede me zotin Vasili. Takohemi nesër, sigurisht vëmendja do të jetë besoj tek kombëtarja, por edhe zhvillimet politike, sociale, ekonomike janë të rëndësishme. Mirupafshim.